Nuk e di pse këta dy m'u dukën si Dimali Malbulenën. Edhe kuorum paska, edhe këtu ka shumë mundësi që numrat i kam më mirë sa atje. Faleminderit për këtë kompliment. Nashta t'isha fol pak ma i trash si bufin kishe kryeministër ministër të kulturës, apo? Të dashur bashkëqytetarë, faleminderit shumë për këtë mundësi që të qeshim bashkë. Por sa hyra këtu, një bashkëqytetar më tha, kur mrrive kaq shpejt. Në fakt nuk ka qenë vështirë, për shkak se më shumë ka fluturime prej Prishtinës për Zvicër, sa autobusa për Prizren, Gjakovë e Pejë. Dhe natyrisht pasioni, dëshira, vullneti janë gjërat kryesore në jetë dhe kur ato nuk mungojnë për t'u takuar me juve, gjithçka duhet duket shumë më kollaj se sa që mendohet. Unë dua t'ju falenderoj të gjithë juve, secilën e secilin për rolin e kontributin, punën e angazhimin që bëni edhe për Zvicër, edhe për Kosovë. Ata të cilët thonë se diqysh mërgata jonë, diaspora jonë, as atje, as këtu, në fakt, ju jeni edhe atje, edhe këtu. Unë besoj që qeniet njerëzore nuk janë të marume për me jetu veç në një vend, as për me fol veç një gjuhë, gjuhën amtare. Prandaj, në një farë.